kush janë tre ministrat e rinj të qeverisë Rama. Në vitin e fundit të mandatit të tretë, kryeministri Rama ka vendosur të besoj tre drejtorëve të papërfolur dhe të pakonsumuar, tre ministrit më të rëndësishme në vend. Kështu, në krye të ministrisë së brendshme largohet Auland Balla dhe në vend të tij emërohet drejtori aktual i IKMT Ervin Hoxha. Por kush është Ervin Hoxha? Në CV-n e tij thuhet se për më shumë se 20 vite ka shërbyer në funksione të ndryshme nga niveli ekzekutues deri në nivelet më të larta të drejtimit në institucione qendrore dhe lizbatuese të shtetit shqiptar, si Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit, Ministria e Financave, Ministria e Drejtësisë. Në Ministrinë e Financave është larguar Ervin Mete dhe në vend të tij është emëruar Petrit Malaj, drejtori aktual i AKBN. Kush është Petrit Malaj? Sipas një CV-je të publikuar online, Petrit Malaj është diplomuar në Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Tiranës. Ka vjuar studimet për master në Business Administration në Universitetin Wisconsin-La Crosse në SBA. Është kualifikuar për Banking and Finance në Universitetin Georgetown SBA dhe më pas ka ndjekur një program kualifikimi për drejtimin e tregut të kapitaleve të Ministrisë Federale për Bashkëpunim dhe Zhvillim të Gjermanisë. Ai ka një përvojë të pasur pune në sistemin bankar në Shqipëri dhe më pas është angazhuar si drejtor ekzekutiv në kompaninë BDO Albania, pjesë e BDO International, grupi i pestë më i madh në botë në fushën e konsulencës financiare, auditit dhe taksave. Ndërsa në Ministrinë e Mbrojtjes është larguar Niko Peleshi dhe vendin e tij e ka zënë drejtori aktual i Portit të Durrësit, Piro Vengu. Kush është Piro Vengu? Më herët ai ka mbajtur postin e drejtorit antikorrupsion në kryeministri. Vengu ka pasur disa detyra të rëndësishme para këtij emërimi. Ai ka qenë shefi kabinetit të ish-ministrit për Evropën dhe punët e jashtme, Ditmir Bushati, në qeverinë Rama 1.